أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه فلندريم بلوت تكون بتم الله تبارك وتعالى باشا مشير الله Qobi Muhammedin alaihi salatu wasalam, familjen e shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin gjurmët e tij derisa të ekziston kjo botë. Allah ne falenderojmë për të mira që u ka dhënë muslimanëve, na ka ndëruar me këtë din, fe e vetëm e pranuar tek Allahu te baraka te ala. Vazhdojmë atë ku kemi filluar më herët me derset javore, derset ditës së diel pas Namazit të drekës filluam me një serial ku është ndoshta dersi i tretë apo i katërt në librin e tauhidit ku folëm për efektet e tauhidit dhe pastaj përmendëm porosit që Abdullah ibn Mesudi i kanë gjendë vetën e vetë kërë ka lexuar ajetin në Suretul An'am dhe sot vazhdojmë me lejnë Allahu Dhul Gjelal për vlerën e tauhidit, monoteizmit dhe faljen e mëkateve. Tauhidi është shkak që Allahu Dhul Gjelal më nai falë gjunohet. Tauhidi është shkak që njeriu të futet në xhenet. Dhe baza e islamit është tauhidi, se nëse s'ka tauhid atëherë nuk është i shëndosh islami, sigurisht një ndërtesë e cila nuk i ka themelet, bazën e mirë, sa do të jetë e zbukuruar, sa do të jetë mirë e projektuar, e bukur, sa do të jetë nëse bazat, themelet nuk i ka të forta, atëherë nuk vlen bukuria e saj. Dhe kështu nëse njeriu nuk e ka tauhidin mirë, atëherë mund të bën punë të mira. Mire po punët e tij nuk i shkruhen askund. Dhe për atë njeriu duhet të ketë kujdes që adhurimin që e bën Allahu Dhul Gjelal mos ta përzin me diçka me shirk. Se edhe mushrikët, të cilët kanë qenë mushrik, janë kujdes për haxhit, ju kanë dhënë ujë haxhive me pi, janë kujdes për mirëmbajtjen e Kabës, kanë bu haxh, kanë bu punë të mira. Mire po në adhurim, Allahu t'i kanë bërë tak. Dhe gjitha të punë që i kanë bërë, Allahu thot, fe gjëllnahu e heba në menthura, dhe ne punë të tjere dhe t'i bojmë dhe hi. Do shkatrojnë gjitha punë që i banë, njeriu ku në ibadet i shoqëron Allahu shok. Dhe për atë prej të Nuhi a.s. deri te fundit gjithë pejgamberët kanë thirrë që të adhurohet vetëm Allahu dhe të largohet njeriu nga shirku, mos i bën Allahu të ortak. Dhe kjo ka qenë qëllimi kryesor që kanë pasur pejgamberët të thirrë njerëzit ubudullaha washtani butagut, adhërone vetëm Allahun dhe lërgonu nga tagutet, nga ato që adhërohen për posë Allahu të barëkë vë ta'ala. E prej pengamereve që Allahu i dërgoj, ishte edhe Ibrahimi a.s. ku Allahu i dërgoj të një popull, ku ata i adhëroshin ijet, e lanë Allahun Dhul Gjelal, dhe i adhëroshin ijet. Dhe për atë, Ibrahimi a.s. pat një dialog, një bised të gjatë me ata njerëz të cilët i adhuroshin ijet dhe e lanë Allahun i cili kryoj ijet, i cili kryoj djelin dhe hënën dhe i kryoj gjitha kryesat. Dhe Ibrahimi a.s. kërë ka pa një ill të madhë, tha kjo është Allahu im, kjo është Zoti im. Dhe përsa është larguar, ili, tha, ki nuk është Zoti im.
Se paqja të Allahu nuk do të humbë, nuk do të fshehet Allahu të barëk dala. Dhe kështu vazhdoj për të treguar ati popull që e adhuronte ilin, se po të jetë Zoti I vërtet, nuk do të largohet, po do të qëndron aty ku, ku ishte. Dhe kështu vazhdoj Ibrahimi a.s. dhe kur e po diellin, tha hadha Rabbi, kjo është Zoti im. Allahu thot në Kur'an, se por sa u largu dielli, Ibrahimi a.s. tha, nuk është kjo Zoti im, tha. Dhe nëse Allahu nuk më udhëzon në rrugë të drejtë, unë do të jem prej të humbërve. Dhe kështu me radhë kër e pa honën, tha kjo është Zoti im, dhe kër u largu honën, tha, nëse Allahu nuk më drejton, dhe pse din të Ibrahimi, po këtë të bëndë të qëllimisht, që të ju të regon këtire se, ju këta që po i adhëroni, nëse janë Zota të vërtet, atëherë pse largohen. Se Ibrahimi a.s. e din të se vetëm Allahu është një I cilë e meriton të adhërohet. Dhe kështu vazhdoj të bisedon me ata njerës dhe cilët e adhëroshin, I adhëroshin I jetë. Dhe kështu I tha Ibrahimi a.s. babës e vetë, o baba im, pse adhëron diçka, që nuk e as dobi as dam. Dhe baba I vetë tha, ragibun an alhjetina ja Ibrahim, tha tja po largohesh nga Zoti, nga Zota ton që e adhërojmë. Tha nëse ti largohesh, apo nëse nuk afrohesh, tha unë do t'jem larg teje, tha. Dhe për atë Ibrahimi a.s. ka kërkuar prej Allahut që ta falë babën e vetë. Dherë në atë moment të kërkon falë që Zotit ta falë, dherë në momentet kur Allah ja bëri të qartë, Ibrahimi a.s. se muslimon e ka të ndaluar, që të kërkon falë të ka Allahu dhul gjelal, që ti falë jo muslimanët, në qovë se janë edhe më të afërmit. Dhe kështu Ibrahimi a.s. dherë në atë moment, kur e kuptoj se nuk duhet të kërkon falje, unë dalja të herë. Dhe pasaj Allahu dhul gjelal, zbriti një ajet, ku thot Zoti, e ledhine amenu, vë lem jelbisu iman, nehum bi dhulm. Allahu thot, ata të cilët e kanë besuar Allahu dhul gjelal, mirë, pastër, dhe imani tire, besimi tire, nuk është përli, me dhul, me zulum, Për qëllim është këtu zulumi është shirku. Dhe kur ka zbrit kja jet, sahabëve I ka ardhë shumë rëndë. Dhe I tha një Rasulullah, ejuna lem jidhlim nefsehu. Cili njeri, tha nuk I ka bu pa drejt vetës e vetë. Apo cili njeri nuk i ka përzi imonin e vetë me zulum. Mëndu se zulum I zulum, që I ban njeri ju vetës apo tjetërit. Dhe ju ardhë shumë vështirë, shumë e rëndë ishte për sahabët. Dhe I tha për nga mere Alehi Salatu Selam se kjo nuk është për qëllim. Për qëllim është shirku. Dhe tha nuk e keni ndëgjuar fjallën e Lukmanit kër I tha birë të vetë, ja bunej, la tu shrik billa inë në shirkë le dhulë më në adhim. Tha o birjem, mos I ban shirkë Allah se I dhujtaria është padrësi e modhe që I bëtë Allah dhu gjelal. Dhe për atë djetarë ka thonë, pse është quajtur shirku në këtë ajet zulum, se është ndu në vend jo të duhur dhe është adhuru dikush tjetër për posa Allahu dhul gjelal e kanë lënë ibadetin dhe e kanë morë shirkun I kanë bo Allahu të barëk vëtë ala dhe me këtë u a bëri të qartë për nga mërë a.s. sahabëve se në këtë ajet është për qëllim është shirku dhe për atë është quajtur shirku në Kur'an dhulm dhe kjo është Ajo që përfiton muslimoni nga teuhidi, nga monoteizmi, e përfiton se Allah dhe dhulgjela thot, këta njerëz janë të sigurt në dunjo, do t'i mbron Allah dhe dhulgjela, do t'i mbron në akhirat, ose do t'futen drejt në gjenat, ose do të futen në gjehenam, do t'a morin dënimin nga Allah dhe dhulgjela, e pastaj do të dalin për zjarmit e gjehenemit. Dhe Allah thot, dhe këta janë të udhëzuarit, bëhum muhtedun, këta janë njerës të cilët janë të udhëzuar nga anë Allahu të barë këve ta'ala. Dhe për atë, gjithë për nga merët, thirën në të uhid, dhe njëri du në me pas kujdes, që mësta përlin
imanin, besimin e vet me shirk, që ti ban padrejt vetës e vet, ti ban padrejt të tjerëve dhe ti ban padrejt Allah të barëkët e Allah. Dhe për atë, zullumin ka thonë djetarët se është njëri i ban padrejt vetës e vet duke bërë gjunohe, për të cilët gjunohe janë ndoshta të barabart me punë të mira. Kjo mbetet në mëshirën e Allahu Dhul Gjelal. Nëse do, Allahu i falë, nëse do i dënon. Për atë njëri u shë njëri i cili ban gjunohe dhe ban punë të mira. Lene se ndoshta Allahu dhe ta falë. Kjo mbetet në mëshirën e Zotit Gjelal Gjelaluhu dhe njerëz që i bojnë zullum të tjereve. Për këtë, Allahu Dhul Gjelal, se cilit, do t'i hepa që e meriton. Dhe për atë i dërguar e Allahu Dhul Gjelal ka thonë, se edhe ajo delja, apo dashi me brira, dhe ajo delja cilë nuk ka bri, kur do dalin para Allahu Dhul Gjelal, do t'a merë se cili për njëri tjetërit hakun. Do t'a merë atë që e meriton. Ajo cila s'ka bri, do t'a merë hakun prej, dashit i cili ka bri, cili ka bo dam, zullum këtë bot. Dhe kështu, dal nga dal kanë mu pasur njerëzit. Deri sa se cili do të merë hakun e vetë prej ati që jash bërë zullum. Dhe zullum i tretë është shirku që nëse njeriu i bën shirkë Allah Dhul Gjelal dhe vdes në të, atëherë Allah nuk ta falë. Edhepse e musliman, i ki bën shirkë Allah Dhul Gjelal dhe është shirkë i madhë, atëherë Zotë nuk ta falë. Allah thotë, inë Allah la gëfiru e në shirkë e bihisheja, o e këfiru ma du në dhalë ke lima jesha. Allah nuk i a falë ati që ati njëriut i cili i bën shirkë Allah Dhul Gjelal dhe i a falë kujtë do. Kjo është mëshirën e Allah Dhul Gjelal. Për atë njëri du të me pas kujdes që të largohet nga shirku se është e vështirë që njëri u të shpëton nga dënimi Allah Dhul Gjelal. Dhe për atë Allah Dhul Gjelal ka dërguar për nga merë që të atërheq vëreqen popojve si cili për nga merë popullit të vetë që mos të vjen atë dit të del para Allah dhe të thotë o Zotë, s'kemi pas, se kush në i mëson, dinin e Allah Dhul Gjelal. Dhe Allah thotë, wa ma kunna nu'adhibahum hatta nab'atha rasula, Allah nuk e ka dënuar asë një popull, për deri sa i ka dërgu për nga merë. Kur jashtë ardhë për nga meri, ka ardhë në atë popull, ka full me gjuhën e tyre, atëherë Allah Dhul Gjelal, në përmet për nga merve, u a ka bërë të qarë dinin e Zotë Gjelal Gjelaluhu. Dhe për atë, njerëzit thonë se atë do të dënohet baba i pejgamberit Allahu Dhul Gjelal të fundit, apo nuk do të dënohet. Disa thonë nuk do të dënohet se nuk e kam rrit pejgamberin alayhi salatu sallam, jo që ka qenë biri i tij, po nuk e kam rrit si pejgamber. Kjo është çështje për të cilën ka fol dietarët. Për atë, Allahu Dhul Gjelal çdo popullit i ka dërguar pejgamber. Dhe misioni i tij është krijuar me vdekjen e tij. Përpos për nga merit alehi salatu selam, i cili është i dërguar të gjinët dhe njerëzit. Dhe nuk sosit, nuk përfundon për nga merloku i ti me vdekin e ti. Ka vdek për nga merit selam, ka mbet fjale ti, deri në këtë dit, dhe do të mbet e deri në kiamet. Ky është prej atyre që është dalluar, Muhammed e selam, prej veçorive që i ka pas, ka orë të gjithë njerëzit. Dhe për atë për nga merit selam, jam daluar me 6 gjera. E një prej atyre 6 gjerave e thot, kullu nebijin kane ju bëhëthu ila kaumihi i khasaten. Çdo pejgamber thot, është dërguar të një popull dhe ka fol me gjuna e të popullit dhe thot, ka përfunduar pejgamberloku i ti me vdekjen e ti. E thot, vë buithu ila nasi ametën. E thot, unë e ka marrë thot të gjithë njerëzimi. Dhe për atë, ka vdek për nga mërë alehi salatu selam dhe ka mbet e ndë fjallat ti, deri sa të egziston kjo bot. Dhe për atë djetarët, librat e të uhidit, i kam prun këto ajete, këto hadithe që me bon të qartë, se njëriju nuk ka zidhe qeter për posit të adhuron Allahun të barë këtala, në atë mënirë që në ka mësuar për nga Allahu Dhul Gjelal, në ka porosit, dhe në atë pun, në atë vepër që e ka bo për nga mërë alehi salatu selam, nëse don që, të jetë puna e pranuar të këllahu të barëkë vë tala. Pastaj, hadithi qeter që e ban të qartë se të uhidi, fjala la ilaha illallah, të shlin gjënohet, të fut në gjënat shumlet. Dhe thot, një për shokve të pengamerit, e cilë kishtë e imrin ibadet e bin samit, se i dërguar e Allah të barëkë vë tala ka thonë,
من شهد أن لا إله إلا الله محمد من شهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له كش دشمن se nuk ka të adhuruar i cili meriton përpos Allahu dhul Jalal. Dhe ai është një. Dhe për atë, këto hadithe flasin në përgjithësi. Mirë, po dietarët kanë thonë se njeriu duhet ta dinë mirë këtë që po e shqipton shahadetin. Ta thot me gjuhën e vet, ta beson me zemrën e tij dhe ta vërteton me punët e tij. Për atë tri gjëra paralel shkojnë. Se mundet njeriu ta beson me zemrën e tij, po nuk e shqipton me gjuhën e tij. Atëherë që njeriu nuk mbetet në dinën e Allahut të barekut të Allah. Po mundet njeriu ta shqipton me gjuhën e tij dhe nuk e beson Allahun dhe të dërguarin e tij me zemër, nuk mbetet edhe ky musliman. Pse kjo është cilësi e munafikëve, të cilët i thonë pejgamberit të Allahut inna në suretul munafiqun idha ja'akal munafiquna kur vin munafiqat qalu inna Neshhedu enneke le Rasulullah. Ne dëshmojnë se ti je pejgamberi Allahu dhul Jalal. Këta e kanë dëshmu me gjuhën e tyre. Mirë, për brendësia tyre ka qenë diçka tjetër. Dhe për atë nuk e kanë besuar Allahu dhul Jalal. Dhe nuk e kanë besuar të dërguarin e ti, se e kanë thonë vetëm me gjuhë. Dhe nuk e kanë thonë me zemër. E na si musliman duhet me ditë mirë ku shahadetin të thojmë me gjuhë, me zemër dhe me vepra. Ta dëshmojmë. Ta dim kuptimin e shahadetit mirë, ashtu si që kanë të reguar dietarët islam, dhe të ponoj me të. Që këto hadithe vetëm të regojnë për vlerën e shahadetit që të fut në gjennet, a thua njëri nuk duhet të ponon, duhet të ponon. Për me qenë besimi plot, duhet me ponu. Se s'mundet imani, besimi jot, nëse s'ke pun të mira të rritet. Depo e jote nuk mundet të mbushet me mall nëse nuk ke mall. Nëse nuk e mall të futesh në depën tënde, si mundesh të mbushesh? Kjo është edhe besimi jot, imani jot. Nëse s'ke punë të mira, si mundesh të arritesh imanin? Dhe për atë të flasin përgjithësi këto hadithe. Ai cili e beson Allahun, se e meriton vetëm Allahut të adhurohet, dhe nuk guxon të bën ortak Allahut në adhurim, dhe vazhdon hadithi ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa anna Muhammadur Rasulullah, dhe i dërguar e Allahut është pejgamberi Allahu dhul Jalal dhe është robi Allahu te bareke te ala. Këtë ka dasht i dërguar e Allahu dhul Jalal, kështu ka dash me qenë. Nuk ka dasht si Sulejmani alayhis salam, ka thonë Zot, më ban pejgamber dhe më ban brat. Më jep pasuri, më jep pushtet që mos të ketë dikush pas meja. Allahu ja dha. Dhe kështu i është ardhë Gjibrili dhe i thotë pejgamberit, çka do me qenë ti? A do me qenë pejgamber dhe mbrat? A do me qenë pejgamber dhe robi Allahu dhul Jalal? Tha pejgamberi selam, du me qenë pejgamber dhe robi Allahu dhul Jalal. Por atë njeriu, gjëja më e shenjtë që mund ta ketë njeriu, është që është robi Allahu dhul Jalal. Dhe për atë Allahu e ka quajtur pejgamberin rob në disa ajete. Ku fletë Allahu për natën e mirajit Isra'ja kur ka ndodh, Allah në fillim të surës Isra thot Subhanalladhi asra bi abdihi, i patmeta qoftë Allahu i cili robin e vetë ngriti prej Mesjidul Haramit në Mesjidul Aqsa. Mbrana natës ndodhi një udhëtim shumë i gjatë. Robe ka quajtur Allahu dhul Jalal, se kështu ka dasht pejgamberi alayhi salatu selam të quhet, të jetë i dërguar e Allahu dhul Jalal dhe të jetë pejgamber i Allahut dhe rob. Për atë pozita më e lartë që e kanë pas, përpos që kanë qenë pejgamber, kanë pas dëshirë të jenë rob të Allahut dhul Jalal, që të adhurojnë vetëm Allahun te bareke ve teala. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu në këtë hadith, wa anna Isa abdullahi wa rasuluh. Edhe Isa u ishte rob i Allahut dhe pejgamber. Me abo të qartë krishterëve dhe qifutëve, se ki njëri është i lindur prej nënës, nënë në cila ka qenë një grua e ndershme, Marijeme a.s. Me abo të qartë njerëzve edhe atyre që ishin për rreth tyre, se fuqia Allahut është shumë e madhe. Nuk i duhet Allahut shumë, vetëm thot kun feje kun, bëhu dhe bëhu. Me abo të qartë jahudive, të cilët thanë, lartë
larga sa qoft, Isa a.s. se thanë kja është birë i zinas. Ki nuk është njëri, ki është një gjallë I cili ka linë për një gruas për e zinas, se nuk ishte e burë më rjemja. Kjo është larga sa që e thonë jahudit. Dhe Allahu Dhul Gjelal fletë gjërësisht në Kur'an. Dhe me jabo të qartë më rjemës, se ti keme lindë, një fëmi keme lindë pa të prekas një burë. Dhe për ratë tha Merjemi a.s. Enna jekunu li veledun, velem njëmë sesni besherun. Tha o Zotë, si mundet të ndodhë një gjë që nuk më ka prekas një burë, nuk më ka prekas kush mua. Allah tha, idha ka dha emrën fe indema jekulu le ukun fe jekun. Kur të donë Allah, thotë bëhu dhe bëhu. Dhe Allahu e bëri që të lindë Isau prej nënës së vetë Merjemës dhe mos të lindë prej ndonjë burrit që ta prek këtë grua të ndershme. Edhe pse a thua krishterët dhe jahudit nuk u çuditën për Ademin a.s. i cili u kriju as pa bab, as nën, as njëri se kishte. Hava u kriju prej briri të Ademit a.s. Pejgamberi Allahut u kriju prej babës dhe nënës. Pse këta nuk u çuditën prej Ademit, po u çuditën prej Isaut a.s. Dhe për atë Allah tha, inna mithle Isa, inda Allahi ke mithle Ademe, khalakahu min turab. Allah I tha se shembulli I Isaut, tek Allahu është I njëjtë, sikur se I Ademit a.s. E krijoj prej dheut dhe Isaun e krijoj prej nënës e cila nuk ju afru asë një burafër. Dhe për muhabet të qartë, jahudive dhe krishterëve, se kjo gruaja është e ndershme, Allah e bëri që të fletë Isau a.s. Wa yukallimu an-nase fil mahdi wa kahla. Ju flet njerëzve duke qenë I vogël, duke qenë në gjep, ju duke hec. Tu të regon se ka qenë shumë I vogël, Isau kër ju ka fol, njerëzve për mi të regu se kjo është një realitet që ka ndodhë. Dhe nuk mund askush ta mohon. Kështu ka dashtë Allahu te barekute teala. Që me ju thonë jahudive, se kja është robë, është pengamer e Allah Dhul Gjelal, dhe nuk është atë që e pretendoni se ka lindë këtë fëmi prej zinoje. Dhe me ju thonë krishterëve, se kja është robë I Allah dhe pengamer I ti, e nuk është zotë. Jahudit thanë në Kur'an Allah thotë, vëkalet I ljehudu zërën ibnullah. Jahudit thanë se Uzeri është biri I Allahut. Vë kalet I nësara, Mesihu ibn Allah. Krishterët than, Isa është birë I ti. Ndë njerë thëshin, është zonë, ndë njerë birë. Kjo ishte me fjalë të tjile që, I janë veshin Isaut a.s. Dhe me këtë Allah Dhul Gjelal va bërë të qartë, se kjo është e vërtet, që ka ndodhë që të rritet Isahu në menonën e vetë, dhe dhe të lindë, dhe thotë për nga mërë, vë kalim me të hu elkaha ila mërëm, që kjo fjala që Allahu, kër I thotë Gjibrilit, shko dhe fri, jepja shpirtin, disa kanë thonë se Isa a.s. ka një qenje prej Allahu Dhul Gjelal, shpirti tia prej shpirtit të Allahu Dhul Gjelal. E kanë thonë djetarët se një prej emrave të Isaut është edhe fjalë, se Allahu tha bëhu dhe bëhu, kaq. Allahu dërgoj me Gjibrilin dhe jadha vetëm shpirtin, tha shko fri ti dhe kryet qështja Isaut, e nuk është ajo që pretendojnë që futët apo krishterët se është prej shpirtit të Allahut Dhul Gjelal, është një pjesë që ja ka dhonë Allahu prej pjesëve të vetë Isaut. Kjo është larga sa që e thojnë. Dhe për atë, Allahu Dhul Gjelal na ka treguar në Kur'an se ti do të ndodhë kjo, edhe pse nëse nuk të ka prej asnjë burr. Dhe ka qenë grua ndershme, ka qenë prej familjes ndershme. Dhe për atë kanë nxjerrë short se kush do të kujdeset për Merjemen, se ishte pa kujdestar dhe e mur për nga mërë Allah Dhul Gjelal Zekerijaj dhe ka qenë në kujdesin e saj. Dhe për atë, nëse e lexon Kur'anin, do të shifësh se sa mrekulli ju ka ndodhë në shtëpin ku jeton të Merjemja. Dhe është betuar që nëse I lindë gjallë të kujdeset për shtëpin e Allah Dhul Gjelal Mesjid dhe Laksan. Dhe kjo ka qenë njëra prej grave që është kujdes për xhamin e Mesjid dhe Laksas dhe ka pas dëshirë edhe pse se cili
Baba apo nën ka dëshirë që të ketë një gjallë. Edhepse ndë njëherë vlerat nuk maten mashkull femër. Për zakonisht, burri është më i aftë për t'i kry disa punë. Se ka gra ndoshe janë më të aftë se burrat. Dhe për atë kështë dëshirë që fëmija i saj të jetë gjallë. Që të kujdeset për Mesjidul Aqsa. Dhe Allah dhu Xhelal i dha një gjallë dhe u quajt Isa. Pejgamberi Allahu te bareke ve teala. E kush e dëshmon shahadetin mirë, se vetëm Allahu duhet të adhurohet dhe i dërguari i Allahut është rob i Allahut dhe i dërguari i tij, dhe Isau është i dërguari i Allahut Zelal dhe rob i Zotit Xhelel Xhelaluhu. Wal jannatu haqqun wan naru haqqun. Dhe xhenetin e beson se është i vërtet. Allahu e ka krijuar për njerëz të devotshëm. Dhe beson se xheneti ekziston, wan naru haqqun, dhe beson se xhehenemi ekziston, dhe do të futen jo muslimanët, do të futen gjunaqarët dhe e gjithë kjo që është fol më herët, shkak do të dalin prej xhehenemit është shahadeti. Është fjala la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Pas gjitha ative vuajqeve që do t'i vuan gjunaqari, do të del, do të ketë shpres se shahadeti do të nxjerr prej gjehnemit. Shikoni se çfarë shpërblimi Allahu do t'i jap ati njëriju që e beson kështu hadithin e pejgamberit alayhisalam, edkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal. Allahu do t'a fut në gjennet atë që ka vepra. Sa kime pas punë, Allahu do t'a fut në gjennet. Kjo e mëshira Allahut që e ka mbi robët e vetë. Vetëm duhet mirë kështu me besu këtë hadith që e transmeton ky sahabi, hadithi është në Bukhari, është i vërtet. Kështu duhet njëri ju të beson këtë hadith dhe Allahu Dhul Gjelal do të fut në gjennet. Sa ke pun, aq kemi hinë në gjennet me të pun. Se mëshira Allahut është shumë e madhe. Dhe këtu të regon Allahu se janë shumë i mëshirëshëm për robët e vetë. E pastaj, hirja në gjennet, dikush do të jetë më lartë, dikush më poshtë, aq sa kemi pas pun, aq kemi ngrit në xhenet. Vetëm qëllimi është që do të futesh në xhenet. Herdo kurdo, do të digjesh në xhenem, mirë po do të dilësh. Shkak është tauhidi, fjala la ilaha illallah, adhurimi i pastër, do të bën që të nxjerr prej xhenemit dhe të futesh në xhenet, të jesh përgjithmonë me xhenetlit, të jesh me pejgamberët e Allahut xhelal dhe të jesh me shoqërinë më të mirë që mund të gjejë njeriu në xhenet. Dhe pastaj autori sjell edhe një hadith ku e bën më të qartë se ai që le thot fjalën la ilaha illallah yabtaghi wajhullah, e thot me sinqeritet për hir të Allahut xhelal, Allahu do ta fut në xhenet. Këtu e shton një pjesë, duhet me qenë me sinqeritet. Se sa njëriju e thot, është bu rotin, la ilaha illallah gjithar thot, për duhet me thonë me sinceritet, me zemër. Dhe për atë, sa ti bësh mund me sinceritet, aq keme pas shpërblim të kallahu të barëkëve të ala. Ki hadith e ban të qartë se shahadeti nuk duhet vetëm të thuhet me gjunë e njëriut, që i bëhet rotin, la ilaha illallah. Për ta dish mirë që ta bësh me sinceritet, me zemër, ta mësosh mirë dhe të punosh me të. Atëherë do të futesh në xhenet. A do të futesh drejt në xhenet apo do të futesh në xhenem pas sa ke më dal? Kresolet i herë do kur do ke më pas shpresë shumë të madhe që të futesh në xhenet, nëse nuk i ke bën Allahut ortak në adhurim. Dhe për ta bërë të qartë se sa vlerë ka tauhidi la ilaha illallah, Musa alayhis salam i thotë ya rab allimni kelimatan ad'uka wa adhkuruka bih. Musaj, pejgamberi Allah dhu gjelali tha o Zot, më mëson një fjalë që të lutën ti dhe të përmendit ti. Allah i tha, ja Musa, kul la ilaha illallah. Allah i tha, o Musë, thuj la ilaha illallah. Musa a.s. tha, ja Rab, kullu ibadu ke jekulune la ilaha illallah. Tha o Zot, krejt për e thujnë këtë. La ilaha illallah, të gjithë për thujnë, që e besojnë Allahun, la ilaha illallah. A thua Musa nuk e din të vlerën e kësaj fjale. Shumë mire ka ditë se qëfar vlerë ka fjala la ilaha illallah.
Po Musa a.s. ka dashë Allahu ta dalon me diçka që Musa ta lutë Allahu dhul gjelal. Ashtu si që kemi përmend, kur I tha pejgamberi a.s. nesër do ta merë një njëri bajrakin, flamurin, atë njëri do ta donë Allahu dhe do ta donë pejgamberi Allahu dhul gjelal. Se cili ka pas dëshirë të jetë I pari që do ta merë bajrakun. Dhe Omeri thot, nuk isha njerë të jemi pari, këtë moment thot kam shpresuar që të jem unë ai cili po e marrë këtë flamur. Se dëshmi nga unë e pejgamberit se Allahu të donë dhe pejgamberi I ti e do atë njëri. Dhe thot, vallaj thot, kam prit ta natën, derisa të del dita, që ndoshta mos jam unë ai njëri. Dhe shikojshë, mos me ban me isharat, me sinjal pejgamberit selam nga Omeri, dhe ta marrë unë atë bajrak, atë flamur. Dhirëse e pomë që për nga merë sëra në piti, ku është Aliu radiallahu anhu. Atëherë janë qëtësu sahabat. Kur është një njëri I madhë, që cili ka që ti jep diçka, ta privilegjon nga të qirët. Ta dalon shefi një punëtor nga të qirët, se cili ti vjen mirë. Apo ti jep një dhurat punëtorit më të mirë në fund vitit. Apo ata që mori vazhdim e shërroga, kanë dëshirë që ta merë dhe rogën e 13 që I thute. Se cili dëshiron këtë. Se cili dëshiron që ta dalon shefi dhe ta zgjat punëtorin më të mirë. Dhe kështu ka dashur që Musa të dallohet nga të qerrët. Jo që nuk e dinte vlerën e kësaj fjale la ilaha illallah. Dhe për atë I tha Musa, o Zot krejtë e thonë këtë, të gjithë. Allah I tha o Musa, për me atregu vlerën e kësaj fjale, tha nëse 7 katë qej për posë Allahut, gjithë që ka në qejtë, 7 katë qej që janë, dhe që ka në të, e ndonë në peshore dhe 7 katë pol në tokë që janë dhe shka ka në të ndonë të 7 qëjtë dhe ndonë fjallën la ilaha illallah në peshore fjallën la ilaha illallah tha o mus do t'i peshon tha gjitha këto që janë në anën qëtër për mi të regu musës se nuk ka diçka më të mirë që une mund të japti të përmendësh Allah dhe ta lafdrosh Allah dhu gjelal. Kjo I mund të gjitha që ka në tokë dhe në qej, për posë Allah që gjindjet në arsh. Ja bëri të qartë Musës, mos li bëdi shka më shumë, po vetëm adhuroj Allahun dhu gjelal me fjallën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Kjo është fjalla e dëshmis që I ka peshu 7 katë qej dhe 7 katë tokë. Dhe atëherë Musa a.s. e ka pasë sa vlerë ka kjo fjallë dhe nuk duhet diçka të kërkon më shumë. Dhe tregon për nga mesram nga Allahu e përqel se Allah thot ja Ibn Adem o birë Ademi thot nëse në ven sa një kodër me gjunohë thot thumë me lakiten I lem të shrik bihi sheja pastaj thot më takon mua thot vdes dhe nuk ban në ibadetin në adhurimin tënd nuk I ban shok Allah dhul gjelal. Shikoni sa mëshira Allah dhu gjelal e modhe, thot, vallaj, thot, Allah thot, unë dhe të vinë t'ije me një kodër shpërblim dhe të fali. E gjithë kjo e ban fjale, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Sa gjithë të kesh gjunohe dhe vdes dhe nuk I ban shok Allahut në ibadet, Allahu ka me të falë, me aq falje sa kjo arme gjunohëti. Nësë kjo arme një kodër, me di kodra gjunohe, Allahu ka me të ardhë me dikodra me të fshin gjunohat, me dikodra shpërblime ka me ardhë Allahu të barëkëve të ala. Dhe Allahu e bëri të qartë se edhe Isa, edhe pejgamberi alayhi salatu selam janë robë të Allahut dhe janë pejgamber të Allahut dhe nuk guzon që njeriu t'i ngrit lartë më shumë se sa e meritojnë. Dhe për atë I dërguar Allahu dhul gjelalu tha, la të thëruni, mësë më ngritni shumë lartë, ashtu si që ngritën krishterët, Isën, birin e Mërjemës, që e bërën Zotë, që I thanë, ndo njëherë, biri Allah, ndo njëherë, është Zotë. Për thuni, Abdullahun vë Rasule. Për vetën e vetë, ka thonë kështumë për nga mërë, alihi salatu selam, thuani se unë jam I dërguar e Allahut dhe robi ti. Kaqë. Kjo është ajo që duhet të beson, njeriu që mos ta ngritë aq lartë që nuk e ka ngrit Allahu dhe as nuk e ngrit vetë për nga merët e Allahu dhul gjelal. Po duhet të thot njëriu se janë robë të Allahut dhe për nga merë, vlerë atyra shumë e modhe.
Mirë po, mos të ngrisim lartë, ashtu siç e ngritën krishterët, Isa alayhi salatu salam, e me lejnë Allah dhul gjelal, ka thash me herët kemi thonë se këto tema nuk kryen për një muj, di muj, lipin koma shumë, por kanë bëhet ndoshta edhe një takim javën tjetër, besoj se këtu do të ndali librin e tauhidit, me lejnë Allah dhul gjelal, ditën e djel tjetër do të vazhdojmë një temë tjetër. Lusim Allah në gjela që aqë është përmend, të kemi dobi unë dhe ju, dhe të përnojnë me aqë në kanë mësuar për nga merët Allah të barë këtë ala, me aqë Allah në ka porosit në Kur'an, me sunetën e për nga merët alihi salatu salam, nëse doni të jeni të lumë të rëndujon në akhirat, dhe Allahu i ka garantuar ati që e pason Kur'anin, që mos ta humbë në dunjo dhe mos ta humbë në akhirat. Premtim nga ona Allahu të baraka vë ta'ala. Dhe për atë, mbetit për neve që ta adhurojmë Allah dhu zhelal me i badet të pastër dhe të largohet njëri nga shirku dhe të mundohet që ta ban punën si pas asa që e ka punuar për nga meri apo në ka porosit. Allah në lusim që në falë neve dhe ata që kanë shkuar para neve. Vë akullu ka vlihadha fe astagfirullah li velakum fe astagfiru innehu huel gafurur rahim.